Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Kosovë debatoi të premten me tone të ashpra lidhur me certifikimin e partive politike dhe kandidatëve të tyre për deputet në zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 14 shkurtit. Drejtori i Zyrës për Regjistrim dhe Certifikim Yll Buleshkaj tha se institucioni që drejton e rekomandon miratimin e listave zgjedhore ashtu siç janë. Për shpjegim, kemi kërkuar shkresa nga institucione të ndryshme për na ndihmuar në vendimarrje. Dhe disa na kanë ndihmu, disa na kanë konfuzu. Aja që vlen të theksohet është që zyra nuk ka arrit me zbatu plotësisht merë vendim në bazë të pikës që apo shonjës që të njënit 29, për arsye të interpretimit të ndryshme. Një gjë e tillë u kundërshtua nga Lidhja Demokratike dhe Partia Demokratike e Kosovës, përfaqësues të cilave thanë se miratimi i listave ku janë përfshirë 47 kandidat për deputet nga 15 parti, të cilët kanë probleme me ligjin në 3 vitet e fundit, është në kundërshtim me aktgjykimin e gjykatës kushtetuese. Gjykata kushtetuese në aktgjykimin e vlefshmërisë së votës për qeverinë në largim thotë se asnjë person nuk mund të fitojë dhe mbajë mandat të vlefshëm të deputetit nëse është i dënuar për vepër penale, sikurse e parashihet me kushtetut apo ligjin për zgjedhjet e përgjithshme. Po që më thonë ti që kanë përmbush kriteret, të më thonë ti që s'kjetë qarta edhe saksisht nuk për dinë që ka të ka ardhë nga këshilli gjithësor e drejtë se kje dhe ke hynë atin. Prandaj, njësoj sekretarja kërkoj të gjithë komunikime, qysh kanë shkuë, letrën qysh e ke dërguë, shfarët qysh ka arë letra. Kemi edhe përgjësi edhe penale, në anën tjetër kemi edhe, duhet kemi parasyshe, kemi edhe ligjin, i cili është miratuar nga këta deputet, që ndoshta sot edhe figurojnë për listat e gjykatës, këshillit gjyqësor, kështu që është mirë që të kemi parasysh këtë fakt. Ata kërkuan dokumente shtesë që dëshmojnë për këshillimet e zyrës së certifikimit me këshillin gjyqësor dhe autoritetet e tjera para se të merret çfarëdo vendimi për këtë çështje. Përfaqësuesi televizijës Vetëvendosje në anën tjetër thanë se listat duhet të votohen sipas rekomandimit të zyrës për certifikim, duke nënvizuar se kjo është praktike zakonshme. Kështu si është, rekomandimi ishte me vend gjitha palët, gjithë personat, gjithë subjektet që mendojnë se janë të dëmtuara, se janë të prekura nga një rekomandim i tillë dhe nga një vendim i KQZ-s i tillë, e kanë të hapur rrugën ligjore. Vetë mbajtja e zgjedhjeve, unë po shoh një qëllim caktuar për disa kolegëve këtu që nuk po dojnë mbajtë zgjedhje, se me vetë faktin që ndalohet ose shtyhet certifikimi i subjekteve politike. Me gjithë kundërshtimet e vetëvendosjes, mbledhja e Komisionit Qendror Zgjedhor u ndërprej pa ndonjë vendim dhe për të vazhduar pas shqyrtimit të dokumenteve që ka shkëmbyer zyra e certifikimit me institucionet e drejtësisë. Ajo është me votu kryesuese. Na nuk e luajmë rolin e sekretariatit. Për çat puni kena punësues disa veta këtu. Ju e luajt bash rolin që e kemi. Kërkesa është që të kemi shpjegime dhe t'i shohim. Është e vërtet që unë i kam ato korespondenca, i kam ato korespondenca, mirë po duhet pak një afat që ato korespondenca të shpërndohen. Njësit e drejtësisë në vend kanë qëndrime të ndara lidhur me këtë situatë. Disa thonë se gjykata nuk ka lënë hapësirë për interpretim tjetër përveç asaj që çdo person i dënuar gjatë 3 viteve të fundit nuk mund të marrë pjesë në zgjedhje si deputet, por të tjerë vlerësojnë se e drejta e personave për të kandiduar për deputet nuk është çështje kushtetuese, por ligjore, duke rekomanduar që verifikimi i kandidatëve të bëhet përmes ligjeve dhe kodit penal që tregojnë edhe shkallën e veprave penale. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.